E folmja e qytetit të Lezhës është përmbledhur në një libër me autor akademikun Gjovalin Shkurtaj. Ky studim, i cili u promovua në Lezhë, vjen si një monografi gjuhësore, ku trajtohen tipare leksikore, frazologjike dhe etnolingvistike të së folmes së qytetit, duke u mbështetur edhe në studimet të mëparshme të autorit. Sipas akademikut Shkurtaj, Lezhë ka një popullsi të ardhur nga disa krahina të ndryshme të vendit, por pavarësisht dallimeve dialektore, elementi i përbashkët mbetet gjuha letrare shqipe. Lezhë është një qytet shumë interesant edhe nga pikpamja e sociolingvistikës dhe dialektologjisë. Nga pikpamja e dialektologjisë tradicionale, këtu është një folme e lezhjanëve, të cilët janë afër Shkodrës, janë afër Mirditës, janë afër Zadrimës, është midis tyre. Por historia ka treguar që ka shumë ardhës nga vende tjera. Është malësia e madhe që ka gjetë, si thosh, një kryeqendër të sajën, pastaj janë mirditorë të cilët kanë ardhur nga malësia e Lezhës dhe kanë zbritur, por edhe mirditorë mirëfill. Pastaj janë qytetarë nga Shkodra të cilët kanë ardhur si punonjës, si zejtarë, si njerëz të punës dhe kanë pasur marrëdhënie të hershme, dhe pastaj janë edhe jugorë të cilët në vitet mas vitit 1924 e mbrapa kanë ardhur si funksionar, kanë ardhur si punonjës, kanë ardhur si aviator dhe kanë banuar në Lezhë. Dhe më bëhet qefi që nuk kam gabuar kur kam thënë që emëruesi i përbashkët i të gjithë atyre që vinë do të vinë duke pasur një hulli që është gjuha standarde, gjuha letrare e përbashkët. Të pranishëm në promovimin e këtij libri ishin studiues, historian, shkrimtar dhe autoritetet lokale, të cilët vlerësuan këtë butim të dedikuar qytetit të Lezhës, si dhe kontributin e akademikut Gjovalin Shkurtaj në studimin dhe pasurimin e gjuhës shqipe. Studimin e tij në folmet e Kastratit, Hodit, Kelmenit, Brëndmatës, Lezhës dhe krahinave përreth vlerësohen gjithësisht në albanologji si ndër dokumentimet më të plota të gegrishtes veri pranimore. Në këtë drejtim, studiues të njohur të gjuhësisë shqiptare kanë theksuar rëndësinë e punës të tij në terren dhe seriozitetin metodologjik. Është vendukje se kërkimet e Shkurtajt dallohen për mbështetje në materiale autentike dhe për një analizë të kujdesshme të dukurive dialektore. Ne si bibliotekë dhe si institucion, Bashkia e Lezhë, i kemi bërë vetes duke ftuar profesorin, vetë prania e tij këtu, vetë pjesëmarrja juaj në këtë takim, në këtë promovim, tregon shumë qartë vlerën edhe respektin se gëzon në opinionin publik edhe në çështje shkencore profesori i nderuar profesor doktor Gjovalin Shkurtaj. Gjatë këtij aktiviteti, akademiku Gjovalin Shkurtaj u nderua edhe me një certifikat mirënjohje të akorduar nga Këshilli i Qarkut Lezhë për kontributin e tij në fushën e gjuhësisë dhe kulturës shqiptare.